Në vazhdim të programit Familja do të flasim sonte për rolin e prindërve në nxitjen apo orientimin që ata u bëjnë fëmijëve të tyre drejt tregut të punës. Jemi në studio me Elida Motro Iliazin, eksperte për çështjet e punësimit, CEO dhe themeluese kompanisë EMI Coaching and Consulting dhe lektore në universitet për ekspertizën që sjell nga biznesi i saj. Elida në fakt sjell më shumë se 25 vjet përvojë në trajnim kombëtar dhe ndërkombëtar, konsultim, drejtim burimesh njerëzore, përvojë menaxhuese në një gamë të industrish, organizatash edhe sektorësh. Mirë se erdhe në studio Elida, janë titujt pa fund të prezantimit tënd. Po thash për 100 vjeçë. Kënaqësi që na vjen për herë të parë në studio. Për gjithë stafin tuaj, shumë të mirë të gjithë. Të falenderoj. Dhe flasim për një temë me shumë interes ditët e sotme. Në fakt, të gjithë e dim që sot punësimi është një sfidë. Është një sfidë edhe për ata që janë ende duke përfunduar studimet, edhe për ata që i kanë përfunduar. Si është trendi sot? Si jemi të orientuar drejt tregut të punës? Faleminderit. Tema në fakt është shumë interesante dhe e sjell nga ky emision, mendoj që mund të jetë një dimension tjetër, që pak flitet. Nëse do shikonin vetëm një gjë, çfarë ndodh sot? Sa i përgatit shkolla fëmijët tanë për tregun e punës? Unë do thosha pak ose as pak. Sepse në momentin që dalin në tregun e punës, kur ata shkojnë nëpër intervista, shohin që ato që kanë mësuar në shkollë nuk ju vlejnë, ose ju vlejnë shumë pak, ose ju vlejnë si një rrugë që mund të hapin shtigjet që ju duhen për në tregun e punës. Ajo që unë konceptoj është që ne, shumë më tepër se në përvende të tjera të botës, institucioni familjes merr një kuptim tjetër në mirëritjen e fëmijëve. Dhe unë do të thosha në përgatitjen për tregun e punës, ajo fillon që në familje, dhe fillon që në hapat e para, dhe mund të duket e çuditshme, por fillon që në ato idetë tona që vëmë re gjithandej për të rritur fëmijët tanë si princa dhe si princesha, që aty kemi filluar të dëmtojmë fëmijët tanë. Po si është motivimi që sot përcjellin prindërit tek fëmijët për të gjetur një punë ose edhe për të hapur një biznesin e tyre? Shiko, u futëm drejtën thella, kështu që më pëlqen. Po le të shikojmë sikur thua prindërit, le të përcaktojmë për kë flasim kur flasim për prindërit. Nëse janë prindërit tanë, apo nëse është le të marrim prindërit tanë dhe le të marrim këtë grupin e prindërve që janë në gjenerata e tranzicionit. Në grupin e prindërve tanë është pjesa që kur vjen puna për tek puna, janë rritur me idenë që puna është ndër dhe detyrë. Dhe terminologjia që njihej ishte terminologjia që duhet patjetër të japësh sa ke mundësi dhe të marrësh atë që ke, të japësh sa ke mundësi dhe të marrësh sa ke nevojë, e cila nuk funksionojnë në fakt. Dhe u arrit në pikat e fundit pastaj në ca ekstreme varfërie, që njerëzit bënin sikur punonin dhe bënin sikur paguheshin. Edhe në këtë kohë, modelet e prindërve tanë kanë qenë ata heronjtë e punës socialiste. Ky është një grup prindërish, të cilët në fund të ditës është një tek shkenca që unë studioj që është shkenca sjellore në tregun e punës, kjo është ndër atë e gjërave, baza. Dhe flasim për familjen. Merr brezën tjetër, brezën e tranzicionit. Janë persona të cilët panë që metoda e prindërimit do të vinte nga ana kur shikoje prap cili që qëndrimi ndaj punës. Qëndrimi ndaj punës ishte që dy komshinj të njëjtë që dilnin nga një sistem 50 vjeçar me sistem komunizmi, njëri prej tyre brenda natës bëhej i pasur. Pra modeli që doli një person i cili pavarësisht çfarë që rruga, cila që rruga që kishte ndjekur, u bë i pasur. Dhe modelet e reja të këtij brezi ishin modelet e atyre që u filloi të flisej për X5-ën, që filloi të flitej për persona të cilët kishin biznese të dyshimta ose jo. Dhe janë dy lloj qasjesh të cilat kur vinë në familjet tona dhe flasin për institucionet familje, kanë këto përplasje. Heronjtë e asaj kohe, di cilët ishin? Heronjtë e sotëm. Dhe heronjtë që janë sot, di cilët ishin ata heronjtë e prindërve tanë, ishin heronjtë e punës socialiste, cilët kur ne venim ose ata propagandoheshin flas, okay? Po thoshja dje, po flisja me gazetaren tuaj ose me kryeredaktoren tuaj, me Artemidën, dhe po thoshja që në vitet 85 kanë qenë tek kinema 7 Mendori, është tek rrugë Barikadave, sot është dukur s'është më. Ati kishin jepeshin filma dhe kur do vjetë shikoj një film, në mënyrë detyrueshme ty t'jepej një dokumentar. Dhe qenë dokumentar që qenë për heronjtë e punës socialiste. Mbaj mend një dokumentar i cili fliste për ca persona dhe më është fiksuar sepse ishin persona që punonin për vitin 2021. Do me thënë në kohën që flitej në planet 5 vjeçare që bëheshin, ata kishin kaluar
çdo lloj gjëje. Ama po ti shikoje atë shoferin e sharrave apo atë mjelsen, ato ishin çdo gjë, por jo familjar. Dhe këto janë çfarë kanë ngelur, mendojnë, te ky brez, te gjyshrit dhe tek prindrit e tranzicionit, që rrisin ca fëmijë dhe i çojnë pastaj në një kopësht që janë të tërë të rritur si princesha. Por shumë gjëra kanë ndryshuar, institucioni i familjes tani në krahasim me vitet përpara 90-s, gjithsesi kanë mbetur disa gjëra. Shiko, fabrika e familjes është kjo. Ajo pjesa me çfarë përbëhet familja janë gjyshrit, janë këta, me këtë mundësi, dhe janë grupi tjetër që janë, le të marrim grupin tuaj, që janë grupi i tranzicionit, ose ky brez që kur vjen puna për rritjen e fëmijëve, përplasit janë të këtij lloji. Por që anon më shumë grupi i tranzicionit. Si është fryma që përcjellet? Fryma se varet kush është që ka më shumë fuqi në rritjen e një fëmie. Atëherë si mund të themi, si është fryma e të bërit biznes sot? Shiko, fryma e të bërit biznes, unë mendoj që vjen spari nga kjo që po flisim pak përpara. Nëse ne që në fëmijëri fëmijës son i tregojmë që çfarë ne besojmë, duam ta tejçojmë tek ta, dhe zakonisht nëse ti beson që modeli yt i punës apo i të punuarit fort është një person i cili punon non-stop dhe nuk pyet për familjen, dhe ti këtë e përçon, tu do e përçosh tek një fëmijë duke i thënë vazhdimisht puno, çfarë po bën, nuk po mëson. Dhe ajo që ne shumë pak mundohemi, mendojmë është t'i japim, sa mund t'i japim kreativitetit të fëmijës, sa mund t'i japim që të dalë të luaj, sa mund t'i janë, dhe flas për brezin tuaj, sa dhe si e ndjeni si detyrë, si nevojë që këtë fëmijë të arrisni me, unë mendoj, e rëndësishme me ato që quhen aftësi për jetën. Pra aftësia për jetën e para fare është aftësia e mbijetesës dhe aftësia e të krijuarit të gjërave. Ne jemi lindur me këtë gjë. Dhe kur te pret dhe thua futu në këtë kuadrat, që aty unë mendoj që është vrar ideja edhe për krijimin e atyre që quhen sipërmarrje apo iniciativa të lira, nisma të lira. Çfarë mendimi keni, Elida, dhe nga eksperienca juaj? Sa të shumta janë sot mundësitë në tregun tonë? E zëm se familja ka bërë të pamundurën, ka përcjell një frymë pozitive, ka dhënë motivimin e duhur. Kushtet aktuale që ofron tregu ynë? Për të punësuar, por edhe për të hapur një biznes. Për të vetë punësuar. Për të vetë punësuar. Shiko, unë besoj me klientelën që unë kam, sinqerisht po them, ata që kanë vënë një qëllim në veten e tyre dhe që prindit i kanë rritur me këtë frymë, siç thoni ju, unë nuk kam parë një ritëm mos ja dal. Edhe nëse për një moment caktuar ky person vendosi për 2-3 vjet të shkojë diku në emigracion, dhe të punojë dhe të vijë dhe të vërë në jetë atë gjën që ai ka vendosur ta bëjë. Unë besoj që mundësitë janë. Mundësitë janë në këtë tregun ton janë, edhe pse janë është thjesht fare. Mungojnë aq shumë shërbimet, të cilat në vendet e tjera i jep shteti ose i jep gjithë shoqëria. Këtu mungojnë dhe këtu është një nevojë e munguar që mund të kthehet në një ide biznesi. Dhe nëse, siç po thoshit ju, nëse gjithë kursimet e familjes do të venin për këtë gjë, prapë unë mendoj që është një formë e gabuar, sepse ti është sikur po luan poker me lekët e familjes. Normalisht në një sipërmarrje sigurisht ka lart poshtë, dhe ti nuk mund të vësh lekët e gjithë familjes aty. Po ka mënyra se si mund të fillohet duke vënë në shfrytëzim këtë kohë të mrekullueshme ku jetojmë ne, që është koha digjitale, në të cilën mund të bëhen shumë gjëra pa vënë në lojë pjesën e të ardhurave të familjes apo gjendjen e financiare që ka një familje. Ti thua që të rinjt sot duhet të guxojnë edhe të ndërmarrin një hap për të pasur një biznesin e tyre, megjithatë gjithmonë jemi mësuar me këtë që kanë nevojë për një mbështetje familjare, sepse të hapësh sot biznes duhet kesh edhe paratë e duhura. Si e shikon këtë lidhje ti? Shiko, unë besoj para fare një në tregun ton ka mundësi, nëse do të kërkosh lekët, ka mundësi t'i gjësh. Gjithë fillon dhe mbaron tek ideja dhe sa do ta bësh diçka. S'ka të bëjë me financat. Unë besoj që jo, sinqerisht them që jo. Edhe në mendimin tim është që kur çdo që vjen që fillon diçka, vjen me mundësinë të pasurit të lekëve. Pra ti i ke. Unë besoj gjithmonë, domethënë në përvojën time private. Unë them gjithmonë, në lidhjen e perëndimit që unë kam pasur, them kur ajo ka qenë në planin e Zotit, unë kam pas gjithmonë një kartë. Kam fut lekët, kam marrë lekët dhe kam bërë diçka. Dhe di që ka qenë e bekuar, sepse po kjo nuk do të thotë që s'kam pas vështirësi, përkundrazi. Domethënë në biznesin tim të parë që kam hapur kur isha përpara të 30-tave dhe kam bërë një agjenci turistike, vështirësitë kanë qenë të llojit që unë ndjeja që shkoja diku
Dhe ishte në mënyrë figurative sikur isha rrethuar me gjarpërinj, sepse nga çdo anë ishin persona që vetëm të luftonin, vetëm të dëmtonin, vetëm nuk të ndihmonte njeri. Dhe kjo do jetë në një sipërmarrje, në një konkurrencë, do të ketë forma të ndryshme, mund mos jenë në formën e gjarprit që po flasim, por nuk është e lehtë, nuk thot njëri që është e lehtë. Ama nga ana tjetër, lirin që të falë sipërmarrja private, dhe janë lirit jashtëzakonshme. E para, dhe e dyta, atë që ti krijon për komunitetin në sipërmarrjen private është prapë jashtëzakonshme. Është mbi 64% e GDP-s sonë që vjen nga këto sipërmarrje të vogla. Kështu që flasim për gjë reale të bërë në Shqipëri. Pra nëse do të thoshim në parim çfarë bëhet, që në shifrat që ne kemi është që po, bëhet. Po, le të flasim nuk është e lehtë, nuk thash që është e lehtë. Po. Nuk thash që lekët janë në tokë, thash që nëse kushdo do të përdorë këtë kohën digjitale të tanishme, unë besoj që e gjitha fillon tek ideja që ke, çfarë do të ofrosh. Dhe nuk është se çfarë do fitosh. Ndaj them që leku për mua është në fund, edhe kur ne flasim me klientët e mi, në planifikimin që bëjmë, planifikimi financiar është si një tregus që tregon ecin ose kthimin ose pjesën e investimit, por nuk është qëllimi final në fund. Ajo që unë besoj që shikohet gabim në këtë prindërim, është pikërisht kjo, dole qa fitove sot. Mund të dalë që një ditë vetëm të mbjellësh. Po. Ajo që shohim është që prindërit duan që fëmijat ketë një shkollim të mirë. Gjithë të e duan, edhe prindërit tanë, këto kanë dashur me vite. Për sot, edhe nga statistikat, jo gjithë mund të dalin drejtorë dhe inxhinier për pasur një punë të mirë, sepse ka shkolla ndryshme sot në tregun e punës ata nuk gjejnë një punë që i përshtatet asaj që ata kanë përfunduar. Çfarë do të na sugjeronit për këtë? Shiko, vetëm një pyetje të bënim, këtu ku jemi, grupi juaj, që ju thashini shumë të mirë me qira fjalë. Grupi juaj, nëse do shikoni shkollimin tuaj, shumë pak mendoj se lidhur me çfarë po bëni. Por atë edukim që ju keni marrë, dhe flas si edukim, është absolutisht i vlefshëm në tregun e punës, se sa dhe si do ta vësh në punë. Nga ana tjetër, personalisht, unë kam humbur besimin në sistemin e edukimit në përgjithësi. Sepse në programet tona po mësojmë njerëzit me gjëra të cilat i takojnë viteve 90-2000. Sot jemi 2018. Çfarë po i mësojmë fëmijëve? Personalisht, unë do të thosha këtu është pjesa më e madhe që i bie fëmijëve, i bie prindërve, që të bëjnë këtë pjesë edukimi për tregun e punës. Unë nuk besoj që shkolla tek ne, cili do sistem, është duke përgatitur fëmijët tanë të dalin në tregun e punës. Dhe kjo është fatkeqësi. Në një nga universitetet që unë jap mësim, ajo që ata kanë bërë lidhje të shkëlqyer është pikërisht kjo. Çfarë ka tregu punës? Çfarë nevojash ka dhe si mund të lidhen këto bashkë? Dhe unë e shoh në praktik se si këta fëmijë, këta të rinj shkëlqejnë. Nga ana tjetër, shumë prej klientëve pyesin, a duhet të marrin të bëjnë shkollimin master? Pyetja ime përse do ta bësh? Kur ti shkon aty dhe nga 12 lëndë janë 10 lëndë janë të përgjithshme që ti ke bërë në bachelor dhe vetëm 2 lëndë janë për atë që ti kërkon. Për çfarë duhet bërë ajo? Kur ti mund të futesh të provosh për çfarë je i Zoti dhe pastaj të marrësh të krijosh një mundësinë tënde të masterizohesh, të bësh mjeshtër për një gjë më specifike. Sot bëhen për një status. Sistemi, shiko, dhe statusi për çfarë? Për çfarë është statusi? Realisht edhe kur flet për dikë, kur ju folët çfarë për mua, nuk folët çfarë shkollash kanë bërë. Ato janë mjete që të arriti diçka në tregun e punës. Tu e duan një kualifikim për master. Por unë nuk mendoj që ky është qëllim që në jetën tënde ti do të vesh të gjesh një punë në shtet. A mund të jetë ky qëllim për një person të dalësh në jetë, të marrësh të rritësh një fëmijë që të vejtë punoj gjithë jetën në shtet? Sepse të gjithë në fakt e kanë mundësinë Elida që të kenë një punë private, të hapin diçka private, sepse i bie pastaj që mos ketë më punë në shtet dhe vetëm privatisht. Jo, këto nuk përjashtojnë njëra tjetrën e dashur. Për mua, këto bëjnë që dhe në shtet të punohet më mirë, nëse konkurenca do të jetë lloj të tillë, që ata që vjen për një vend pune në shtet, të vinë nga 2-3 përvoja në tregun privat, dhe nëse shkojnë aty të shikosh se sa më produktiv do të jenë. Po, drejt cilave riskeve do ta orientojë prindërimin? Drejt cila riskeve? Po, në lidhje me frymen e edukimit ndaj fëmijëve. Çfarë do t'i cilësoj që të riskoni? Shiko, po fillon viti i ri. Nëse mund të flas konkretisht fare, do të thosha këtë. Do i drejtohesha nënave të reja dhe baballarëve, që është një trend i jashtëzakonshëm shumë i mirë që janë të dy palët që merren në prindërim. Do të thosha, pyesni fëmijën tuaj. Nëse fëmia ka filluar të flas, pyeteni. Çfarë mund të bëjmë një herë në javë bashk jashtë shtëpisë dhe pa tablet dhe pa celular? Pyeteni fëmijën.
Dhe ka shumë mundësi që ai fëmijë, kur unë kam thënë të klientëve, ai fëmijë do të thotë atë lojën që ka parë, do thotë vemi ta bëjmë të lojën. Shko diku dhe bëj atë gjën. Dhe nëse ti ndërton ta bësh një herë në javë, 2 orë, 3 orë, le të jetë ftohtë, do vishesh, do bjerë fëmia, do goditet një çik, do ftofet. Tani sa të rritet imuniteti këto do i ketë fëmia. Ajo gjë që unë shoh tek brezi që po vjen, ndoshta kemi pas dhe ne kemi haruar, nuk e di tash. Po është frika se mos ftofen, frika se mos përballen me një dhimbje, mos përballen me një gjelpër, të gjitha do i kaloj fëmia. Në fund ditës se nuk i japim dot aftësimin jetësor për ato që t'ia dalim mban në jetë, nëse ne nuk i përballim me çfarë jeta të jep. Dhe unë do thosha dalja në natyrë mund të ishte gjëja më e mirë që ti mund të mësosh fëmijës si mund të bëjë gjëra vet. Çfarë do të na këshillojë Elida për ata të rinj që kanë nisur një punë të thjeshtë? Sigurisht duhet kohë për të ndjekur hapat e karrierës. Një punë të thjeshtë, po edhe ata që punojnë call center. Shiko, punë e thjeshtë për mua është që në moment që ti punon si për perëndin, kudo që je nuk ka punë të thjeshta. Për sa kohë ajo punë të paguan ty, për sa kohë ti mban familjen, dhe për sa kohë paraleli tjetër është që ti përgatitesh për hapin tjetër në karrierë, unë mendoj që punë e thjeshtë mund të jetë puna në shtet, mund të jetë puna në privat për dikë tjetër që ti të mësosh. Është ajo puna që unë ngela duke thënë është të qenit qirak diku, dhe nuk them fjalën intern, sepse kur thua fjalën intern apo praktikant, vinë me një status që në momentin e parë që vinë kërkojnë të kenë të drejta, të cilat duke mos dhënë, duke mos shtuar vlerë i kërkojnë kot. Dhe kjo është pjesa se si shumë të rinj në këto punë që quhen të thjeshta i konceptojnë si humbje kohe. Në fakt nuk ka se tjetë e tillë. Unë di nga përvoja ime që më është dashur për të bërë agjensinë turistike, unë kam punuar në hotel turizmin e Sarandës, atëherë kam punuar mbi 4-5 vera dhe ishte punë e lodhshme, por nuk kam vajtur me pritshmëri të llojit që shkoja unë dhe vija nga Tirana edhe duhet të dija sepse unë dija anglisht dhe ato dinin rusisht. Jo, unë drejtoreshën që punonte në atë kohë që dinte vetëm rusisht, harrita të mësoja nga ajo çfarë di sot, shumicën e kam mësuar nga ajo. Sepse kishte mbi, besoj, 300 veta në punë. Dhe ishte një kohë që unë nuk mund të them kur që shkoja humbur. Ka qenë një bekim i arzakonshëm që unë e kisha atë mundësi. Kështu që nëse do të thosha një përgjigje, do thosha konsidero çdo punë që bën si punë për perëndin. Jep maksimumin. Shko me idenë që ti po jep, po krijon vlerë dhe të vjen mbrapsht ajo që kërkon. Po nëse ti shkon që në punën e parë, dhe ajo që na ndodh shpeshherë, vjen shumë klientë të cilët unë nuk i marr të punoj me ta, sepse pyetja e parë që thonë dua të vi të bëj diçka dhe të krijoj gjën time, edhe unë të kem kaq veta që punojnë për mua, që në momentin e parë ti ke filluar gabim. Del në një treg do mësosh apo jo. Kështu që unë besoj kjo është e para fare. Nuk ka punë të këqija, punët cilat janë të ndershme. Ti e ndërton vetë karrierën tënde. Duhet kesh edhe në punën më të thjeshtë që bën, kur punon si për perëndin, ti e që ai do thotë je besnik në një gjë të vogël, diçka tjetër do dalë. Por është pjesa që unë them dhe e nisa me fjalën e të qenit i të mësuarit të fëmijëve si princë dhe princesha. Ku janë ta princë dhe princesha në tregun e punës? Ku ke mundësi ti që ti thuash atij fëmijë kur e ke në shtëpi, ti thuash që unë të kam po trit mami si princesh. Princesha që në çfarë ata shikojnë, qoftë në tableta, qoftë në filma, shohin dikë që merr një shkop të artë e thotë ty të largoj se ti e keqja. Ku ka në tregun e punës kjo gjë? Po lere tregun e punës, kur shkojnë në kopësht, janë 12 fëmijë atje, të cilët secili prej tyre do të jetë i pari, secili prej tyre do t'i shkojë ego. Mendon që në vazhdimsi këta persona në punën në grup do të jenë të aftë, mendon që kjo vajzë apo ky djalë kur do vendo punojnë në fakultet në projekte së bashku do ta ketë shumë kollaj. Për atë të rriturit që rrinë në shtëpi me prindërit dhe marrin lek nga prindërit, nuk ka justifikim për këta. Po duhet të kenë dhe rrugë të hapura për jo, unë jam dakord edhe duhet të dalin të kërkojnë një punë. Nuk ka justifikim për këta. Sigurisht unë jam për mbështetjen e prindërit. Deri diku. Ne kemi prindër të shkëlqyer, por deri një farmase. Sepse në pjesën kur më mbrapa fëmia ecën vetë dhe ti do ta mbash ngjitur. Merre fëmijën, mbaje, ka ecur, do të eci. Fëmia në moment që ecën do të largohet nga ty. Po. Edhe nëse ti je nën që e mban dhe e ke kapur këtë dhe e mban atje dhe i thua ri këtu sepse dua unë të ndihem mirë që jeti jo. Le të dal, do bjerë, do heci, do ngrihet. Ka dhe familje që janë gjendje shumë mirë financiare dhe thonë nuk ka nevojë të punosh. Mund t'i thonë fëmijës, nuk e pse lodhesh, ne kaq sa ti do fitosh, me aq orë punë ne i mbulojmë ne këto shpenzime. Nuk do t'i thosh këtyre dhe po si janë besimtar.
krijua një eden i gjithë, një kopësht, dhe u tha dilni dhe kujdesuni. Nuk i tha shko dilni dhe rini, rahat se i kemi të gjitha. Dhe prap nga Biblia, thuhet, dhe nëse se bën për vete, bëje për tjerët. Nuk ke nevojë, dil bëje për komunitetin. Dhe mund të bësh gjithçka sot për komunitetin. Si këshilluese e trajnuese, çfarë do të na thojë për punët vullnetare? Sa të vlefshme janë kur ti përfshihesh vullnetarisht dhe ke dëshirë të mësosh? Unë besoj që në pyetjen tuaj është dhe përgjigja në fakt. Në programin që unë bëj që quhet ECT, që është Articulate, Communicate, Take Action, dhe punoj me grupe bashk. Gjëja më e bukur që unë vëre është kur ne flasim, duhet ndërtuar tre shtylla. Dhe unë them shtylla e parë është çfarë jep. Planifiko çfarë do japësh, me çfarë ke. Ky muskuli me dy veshëve i ka gjithë përgjigjet brenda. Merr shiko çfarë ke, cili është inventari yt. Dhe në inventarin tonë hyn çfarë kanë prindërit, çfarë njohjesh ke, çfarë shkollimi ke bër, çfarë asetesh materiale ke, dhe në fund të ditës dil dhe ofrohu. Dhe ofrohu me talentin që ti ke. Nëse ti do ofrohesh tek ca njerëz që nuk kanë mundësi të paguajnë, në fakt është dhe shumë egoiste ta mendosh sepse ti aty do fillosh të mësosh. Edhe është një rast i një psikologesh, e them, në moment që ajo shkoi dhe gjeti disa fëmijë dhe po ndihmonte se si ata të futesh në një familje disfunksionale, atë që vuri re ishte që prindërit erdhën të mrekulluar dhe deshën ta paguanin. Dhe ata ishin personat që u kthyen ambasadorë të saj për biznesin e saj të ri, i nisur me dëshirën e mirë për të ndihmuar. Pra, në fakt, të qenit vullnetar, bota në fakt e ka kthyer në institucion dhe merr kredite për këtë gjë. Njihen në sistemin shkollor, njihen çfarë ti bën mbas dite. Elida, si do ta këshilloje një të ri që është i pa punë, do të punësohet? Por thua ta këshilloj, si di gjithë përgjigjet, thjesht jemi duke përsëritur. Gjërat kryesore sepse këshilla ka pafund. Dhe ndonjëherë nuk është vetëm me të këshilluar sepse nuk është një formulë, se nuk është e lehtë sot edhe të gjesh një punë, punën që do, punën që ke dëshirë të paguash. Po një herë që un kam ide tjetër, pastaj që nuk është e vështirë. Ka shumë të rinj që ankohen që janë të papunës. Vetëm ankohen ata gjithë jetën. Cilat janë hapat e parë që duhet të ndërmarrin? Duhet të trokasin diku? Çfarë do të sugjeroje ti? Personalisht do të thosha çfarë bën kur del, çfarë thuhet, vur armaturën tënde. Njif kush je dhe vur armaturën tënde. Ne i kemi të shkruar gjëra sot, nuk ka pse të shpikim. Kur thua vur armaturën, është shumë e bukur kur e lexon si varga, sepse do dish masat e trupit tënd. Nëse ti s'njeh kush je, çfarë talentesh ke, çfarë të është dhënë të bësh, kjo është aja për mua. Nis që këtu. Dhe kjo unë besoj nis që këtu. Dhe unë besoj këtu është pjesa kur prindi ka shumë të bëj, dhe fatkeqësisht sistemi i edukimit tek ne ka humbur shumë te kjo. Çfarë mund të mësoj sot një mësues, një fëmijë, më përpara ka qenë një fuqi e madhe kur thoshte fëmia ti do bësh matematikan shumë i zoti. Ç'mund të thotë sot mësuesja e matematikës, kur nuk e di që në 2037 çfarë niveli do të kemi ne dhe si do punohet sot me inteligjencën artificiale. Çfarë mund t'i thuhet? Do me thënë, shkolla, për mua, duke qenë që ka ngel shumë mrapa, dhe nuk flas për Shqipëri, flas për gjithandej hiq disa elita që dinë sot dhe kanë marrë tamam pjesën e aftësimit për jetën dhe kanë ngritur në art. Në përgjithësi, nga shkolla, kjo lloj nxitje dhe edukimi ka ikur. Nga shkollat e dielës, fatkeqësisht, ka ikur, sepse është e njëjta gjë, mësohen si mësohen edhe në shkollë ose në shkolla biblike. Pjesa që ngelet prindi, dhe unë besoj që prindi ka për detyrë të marrë shikoj talentet që në fillim, kur ti do dalësh dhe do bësh një lojë me bashkëshortin dhe me fëmijën, nga liçeni, dhe do luani bashkë, ti do shikosh që fëmia mund të jetë ose shumë i shkathët në anën e të menduarit i gjërave dhe rinë në vend dhe të jep mendje, ose vrapon. Ti do fillosh të kuptosh që ky fëmijë ka këtë talent. Dhe unë besoj prindërimi nga familja merr një vlerë të jashtëzakonshme. Domethënë nga kuadri familjes. Mund të jetë edhe nga kisha, nuk di ta them për të gjën, por jam duke folur për familjen që ne kemi për detyrë, nxitje e parë, të njohin talentet e tyre. Me çfarë jemi pajisur. Dhe pastaj do të thosha prapë kemi ne për detyrë të japim mundësi të gabojnë, të mësojnë duke gabuar, po të gabojnë sa kohë janë akoma të mbrojtur nga ne, do të thoshe? Cila është këshilla aktuale në përfundim të intervistës që do t'i jepje një prindi? Ka ikur ajo pjesa e edukimit dhe frymës, kanë kaluar ato vite dhe s'ka bërë gjën e dur në lidhje me këtë. Por fëmia është rritur, është gati për në tregun e punës. Aktualisht, nxitja që do ta
që do t'i sugjeroje? Dashura ime, sot fëmia për tregun e punës është për t'u habitur që më vinë fëmijë nga 24 deri në 37 vjeç. Kur duhet të nis? Unë besoj personalisht, nëse më lejon t'jap një ikon në mendjen time si e kam, Po. në familjen tënde. Nëse janë 5-6 gjëra për të bërë që bëhen rutinë, që mund të jetë derdhja e plerave, që mund të jetë diskutohet rregullimi i krevatit vet, që mund të jetë një herë në javë gatimi për gjithë familjen dhe le të bëj fan, le të bëj një pica gjithë bashk. Ideja është fillojnë detyrat që kur je i vogël, po detyra me përgjegjësi, sepse ajo që unë vëret e ky grup që them, dhe mund të jetë një prind i thot, a mund të vinë çik fëmia? Kur vjen fëmia, atje fëmia është 2 metër, 1 metër mbi mua, edhe kur ti pyet çfarë ke bërë deri tani, është ajo pjesa që i them përpara që kam filluar këtë, dua këtë, kam përpjekur këtë, në fund të ditës fëmijën do ta mësojmë që ta çojë një gjë nga fillimi deri në fund. Dhe të gëzohet që e bëri dhe thot, Dan, unë besoj, këtu fillon dhe këtu mbaron. Ne kemi për detyrë të themi fëmijën mbaroja atë që nisa. Mendoje mirë kur e nis. Unë jam këtu do të shikoj. Shpeshherë më ka qelluar të them edhe me klient që mund të ndodhë që fëmia të vendos të bëjë diçka që ti e di do vetë t'i bjerë murit me kokë. Po lere, burinj që këtu mos vritet shumë, por të mësoj nga kjo. Ta mësoj. Po këtu e kemi frikën, se mos lëndohet shumë edhe. Kam idenë që po, edhe kjo vjen se kemi 2 lloj brezash në familjet që rrisin fëmijët. Kemi ata që kanë qenë me mangësi të mëdha nga komunizmi. Ju ka munguar ana materiale dhe gëzojnë t'i kenë sot tek niprit tek mbesat, deri në masën që te kalohen. Dhe është dhe brez i ri, pasaj që thot, ok, mund t'ulet shumë mirë dhe jepi një gjë në YouTube fëmijës edhe me dikë isha në tavolinë dhe dëgjojmë ngjitur një fëmijë që i kishte dhënë diçka dhe ishte një muzikë, më fali për fjalën tallava, po s'di fjalë tjetër. Që po i lija ti fëmijës dhe ai fëmija që po hithi në atë ritëm dhe po mësonte ca fjalë që ishin dhe në dialekt në shqip, jo për smbari. Dhe prindit ishin duke pirë kafen me qef, secilin celularën e vet. Çfarë mendon që po bëhet me këtë fëmijë? Elida, unë besoj që kjo bisedi ka vlerëtur dikujt. Se Uroj. tema është e gjerë dhe pafund me këshilla, unë vërtet falenderoj. Uroj, do thosha edhe këtë që është për edukim është. Unë kam një podcast që mund gjendet kollaj në YouTube, është miqësisht Elida, që ka shumë tema të këtij lloji. Do doja shumë komente nga njerëzit që të kemi mundësi të diskutojmë. Shumë faleminderit. Suksese. Faleminderit zonë. Kemi ardhur në fund të programit për ditën e sotme, folëm në këtë pjesë për rolin e prindërve në nxitjen apo orientimin që ata u bëjnë fëmijëve të tyre drejt tregut të punës. Ju uroj të kaloni ditë bukura në vazhdim, takohemi javën e ardhshme.